Shërbimet e ujit në Mitrovic të veriut zveçan Leposavic dhe Zubin Potok nuk janë në jurisdikcionin e autoritetit regulator të ujit të Republikës së Kosovës. Pa licencë nga ARE Uja, në këtë pjesë të vendit operojnë njësër kompanish si pas ligjeve të Serbisë. Një nga to është e vendosur në afërsi të stacionit të autobusve në veri të Lumit Ibër. Me gjithë përpjeket e ATV-s, punonjës të kësaj kompanie nuk kanë dashur të flasin para kamerës e as nuk kanë lejuar filmimin nga afër. Rreth 50 metra prapa me është celia qëndrore e të ashtu quajturit ujësjellësi Ibri në Mitrovicën e Veriut, që është një nga ofruesit e palicencuar të shërbimit të furnizimit me ujë në veriun e Kosovës. Themeluese të këtyre kompanive ilegale janë komunat në veri. Sistemi ligjor dhe institucional i Republikës së Serbisë ka mbetur në disa institucione në veri të Kosovës. Kjo përfshin edhe institucionet që ndërlidhen me shërbimet e ujit dhe ujrave të ndotura. Katër komunat veriore në Kosovë kanë krijuar 9 kompani publike që operojnë sipas ligjeve të Republikës së Serbisë. Komuna e Mitrovicës së Veriut është themeluese e 4 kompanive publike që menaxhojnë furnizim me ujë, ujra të ndotura dhe menaxhimin e mbeturinave. Pa shtrirje juridike në këto komuna, autoriteti ka regjistra vetëm për sasinë e ujit që ujësjellë si Mitrovica nga jugu përmes fabrikës në Shqipol e dërgon në veri e për cilën megjithatë nuk pranon të hyra nga inkasimi. Humbjet si pasojë mos pagesës nga qytetarët si pas ARE-us i mbulon qeveria. Për sasin e ujit e cila FPU Shqipol dërgon në pjesën veriore të qytetit të Mitrovicës, deri më tani KRU Mitrovica nuk ka pranuar ndonjë inkasim nga banorët e asajane. Për shpenzimet e bëra për këtë shërbim, Qeveria e Republikës së Kosovës ndan subvencione për KRU Mitrovica në emër të mbulimit të shpenzimeve operative. Më 2020, sasia e ujit të trajtuar me shumicë e dërguar në Mitrovicën e Veriut është 5.485.000 metra kub. Llogaritur me tarifën e ujit të trajtuar me shumicë, e cila është 17 cent për metër kub, humbjet për këtë sasi uji janë rreth 932.000 euro. Për kundër pritjes për 12 ditë, qeveria nuk theu përgjigje në pyetjet e televizionit lidhur me këtë temë.